Luiz Eli, një nga figurat më të dashura të Shqipëris, ka fituar zemrat e mira fansave që nga pjesëmarrja e tij në Big Brother VIP Albania. Kujton protesta sa ishte brenda lojës dhe mbështetjen që ka shoqëruar në çdo hap, duke quajtur madje edhe mbret edhe Luan. Por këtë javë, një lajm u publikua nga mediat në Shqipëri ku thuhet se Luizi është dënuar me një vit burg për akuzën e falsifikimit. Pikrisht në ditën e këtij lajmi, Luizi publikoi projekt të ri muzikor dhe sigurisht që përkraja ndaj tij nuk mungoi edhe pas lajmit për dënim. Çfarë qëndron pas gjithë kësaj e kuptoni tani. Luiz Eli, njohur si një nga figurat më mendikim dhe të dashura në showbizin shqiptar viteve të fundit, ka tërhequr vëmendjen e publiku që nga pjesëmarrja e tij në Big Brother VIP Albania, ku fitoi zemrat e shumë shqiptarëve. Me aftësin për të lidhur njerëzit pas historive të tij, Luiz Eli është bërë një figurë admirueshme për moshat e ndryshme. Kujtojmë se në muajin shkurt të këtij viti, mediat në Shqipëri raportuan se Luiz Eli rrezikon deri në 4 vite burg për falsifikim të një deklarate notariale. Por, si që ndodhë shpesh, kur të famshmit përfshien në skandale, aq shpejt merë vëmendje situata, sa dhe shumë shpejt mund të arrohet. Për shembull, në muajin shkurt, Luiz Elit, kur ju shtyje seanca ndërsa ai zgjodhe një formë shakaje të ia përgjigje për audiencën e tij, ai publikoi një video me një vetur të policisë. Sidoqoftë, këtë javë gjykata e Fierit e ka dënuar Luiz Elin me një vit burg. Ky dënim vjen si rezultati një skandali që përfshin falsifikimin e një dokumenti gjatë kohës kur ai ushtronte profesionin e noterit. Sipas akuzave, Eli kishte falsifikuar një dokument për të ndihmuar një person tjetër me inicialet FA, i cili ishte nën hetim për pasuritë pa justifikuara, të dyshuara se vinin nga aktivitete kriminale. Kjo ngjarje ka filluar në vitin 2021, kur prokuroria nisi hetimet për të kërkuar sekuestrimin e pasurive të FA. Në një deklaratë zyrtare, prokuroria e Fierit shpjegoi se hetimet e nisura nga ish prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Lushnjë, mbi procedimin penal numër 388 të vitit 2022, zbuluan se LE dhe FA kishin falsifikuar dokumente notariale. Ata kishin krijuar një deklaratë notariale të falsifikuar të cilën më pas e përdori FA në përpjekjet e tij për të justifikuar burimin e pasurive që ishin sekuestruar në kuadër të hetimeve pasurore. Megjithëse Luizi kishte humbur licencën nga Ministria e Drejtësisë, ai kishte përdorur vulat e noterit për të krijuar këtë deklaratë të pavërtetë, të cilën më pas FA e dorëzoi në Prokurorinë e Lushnjës më 25 shkurt 2022. Publiku sigurisht që bëri reagime të ndryshme dhe të shumta për këtë situatë. Një pjesë mbështetësve të tij besojnë se nuk mund të jetë e vërtetë dhe mendojnë se Luiz Eli është viktimë një situate të komplikuar. Madje, pati komentues që shkruajtën se si është të mundur të burgoset mbreti. Por, pati dhe për tyre që shkruajtën se një njeri që në Big Brother ka mashtruar për gjendjen e tij shëndetësore dhe më pas ka fituar çmimin e madh, është i aftë të përfshihet në çdo lloj situate të dyshimt. Një figurë që ka qenë idhulli shumë njerëzve, a mundet për një kohë të shkurtër të përballet me një rënje të papritur?
Gjyzeli dhe Kiara Tito janë një nga çiftet më të dashur për publikun shqiptar. Romanca tyre nisi gjatë edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania dhe që nga atëherë çifti janë në vëmendje.